Në dy javët e fundit në vendin tonë është rritur numri i të infektuarve, por dhe numri i shtrimeve në spitalet COVID. Ministri i Shëndetësisë Manastirliu bëri me dije se masat kufizuese do të vijojnë të mbeten në fuqi. Komiteti Teknik i Ekspertëve ka marrë vendim që të vijojnë të mbeten në fuqi masa e kufizimit pra të lëvizjes popullatës që do të vijojë të jetë nga ora 22 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit. Gjithashtu do të vijoj të mbetet kufizimi për pezullimin e aktivitetit të barave dhe të restoranteve mësimin në universitete, i cili do të jetë online deri në një urdhër të dytë. Lëturimet me mbretërinë e bashkuar do të mbeten të pezulluara deri në datën 1 shkurt. Për rastin e sanitares Tire Aldervishi, e cila u hoj si infermiere dhe u mori 8 milion lek familjarve të një pacienti dështruar me Covid tek shefqit në Rritje, Manastirliu tha se është ngritur një grup pune për hetim të thellë administrativ. Unë kam ngritur tashmë një grup pune nga Ministria e Shëndetësisë. Grup pune i cili do të kryej gjithashtu një investigim të plot administrativ dhe verifikim të çdo akuze në spitalin COVID-2. Kam një thirrje këtu për të gjithë qytetarët. Mos bini pre askujt. Informoni autoritetet nëse ju cënohet e drejta për shërbim. Profesore Silva Bino, Institutit të Shëndetit Publik, veçoi se është rritur numri i infektimeve tek moshat 15 deri në 24 vjeç. Vjet re një rritje e grup moshës i numrit të rasteve në grup moshën 15-24 vjeç, pra tek të rinj. Kjo ndoshta lidhet me shumë faktor, po ndoshta edhe me grumbullimet e festave të fund vitit, që është një grup moshë cila frekuenton edhe universitetet, edhe shkollat e mesme, dhe në këtë mënyrë, këto masa do të ndikojnë, do të shpresojnë që do të ndikojnë që kjo rritje të mos të vazhdojë. Ministri i Shëndetësisë u shpreh se marrëveshja me Pfizer për vaksinën do të zbatohet dhe se 10.000 dozat e bara do të mbërrin brenda janarit. Po ashtu, qeveria shqiptare po pret përgjigje nga COVAX për mbërritjen e vaksinave të tjera. Ne jemi besim plot që kontrata me Pfizerin do të zbatohet sipas afateve dhe kalendarit të përcaktuar pra në marrëveshjen tonë, ku përshkruhet pra që ardhja e 10.000 dozave do të jetë brenda janarit dhe ne shpresojmë fort që java e 3 janarit të jetë mbritja e dozave të para. Në tërësinë e saj, Shqipëria deri më tani është impenjuar për vaksinimin e 800.000 qytetarëve. Vaksinimi anti-Covid do të vijojë me personelin shëndetësor të 4 spitaleve Covid, ku janë rreth 1.000 punonjës.